Jo, no, nuk luan me dhimbjen tuaj. Produkti I ri depilimit no, do të na tregoj të rejat më pozitive në lidhje me depilimin. Tani I themi dhimbjes dhe qimeve të padëshirueshme jo. Me no, mund të hishti qafe qime të padëshirueshme nga të gjithë pjesët e trupit, pa dhimbje apo mundi me teknologjinë profesionale. Risia e no, ndodh fal teknologjisë së nxehtësisë. Fal teknologjisë no, largon qimet në sipërfaqet e lëkurës, por vepron dhe në rrënjët e secilës qime, pastër pacarin lëkure dhe palëndime. Gjithashtu, nuk ke pse të prisni të rriten qimet për të patur lëkurë të butë të lëmuar. Përdorni no pa frikë. Thjesht e vendosni në pozicion vertikal mbi sipërfaqen që doni të depiloni. Nuk nevojitet përgatitje e veçantë lëkurës. No, ngadalëson daljen e qimeve, ndërkohë që e dobëson qimen shumë. Kur të mbaroni me depilimin, e fërkoni sipërfaqen me sfungjerin e veçantë dhe largoni qimet. Është I përshtatshëm për të gjitha moshat dhe për të gjitha llojet e lëkurës. I përshtatshëm si për meshkuj dhe femrat. Përmban dy koka për qime të shkurtra dhe të gjata. Dhe së bashku do të merrni një DVD me udhëzime dhe dy sfungjer për fshirjen e qimeve. Me no, mund të hishni qafe qime të padëshirueshme nga të gjithë pjesët e trupit, pa dhimbje apo mundi me teknologjinë profesionale. E pra, I thoni po, nonos. Telefononi tani për të përfituar nonon tuaj. Ky produkt vjen ekskluzivisht vetëm për telemarketing.